Problemin e kemi, jemi mbledhur të gjithë tregtarët këtu. Jemi 350 veta. Kemi dalë në rrugët madhe. Kemi 20 vjet i paguajmë bashkisë, i paguajmë taksa të gjitha. Tani, të dali gjithë ta njerës këtu, familjar, që presim të gjithë për të ngrenë bukë, dhe dalim tu në qelë të hapur, pa një loj, kushti. Gra pa një banjo. Neve jemi gra, jemi të gjitha këto gra. Nuk kërkojmë kushte, nuk kërkojmë motorizim. Nuk kërkojmë, neve duam që markata atje të regulohet. Neve duam të regulohet, ne kemi qenë të parët që neve duam të regulohet markata atje. Po tani, më mirë le të thonë që rini një muaj, dy muaj në shpi, nuk është problem të ham buke krip. Po, ama, të dalësh këtu në 6 martë, për asë një loj kushti mali prishet, mali prishet, hidet komplet më bërdhe. A i mendojnë këtë, neve s'kemi gjërat me elementare, nevoja personale ku të vinë gjitha njërës këtu. Kemi ka që vjetë që i shëbëm këti populli, që ne nuk kemi pas asnjë lloj kushti. Në vitin 2001, na hoqën nga rruga që punonim edhe na çuan te ujësillësit te Zhavorri. Ku ne na çuan atje, ne kishim vend ku mbyllim mallin, ne kishim kushte, ne kishim të gjitha dhe ujë dhe banjo dhe vend ku ne mbyllshim mallin. Ndërsa ne këtu nuk kemi asnjë lloj kushti. Tu jemi në qiell të hapur. Malli prishet mbrenda orës. Njëri këtu nuk vjen të blesë, është larg. E përse mos na çoni të paktën një muaj apo dy se sa, të punojmë te stadiumi. Të paktën atje ke stadiumi, pse duhet të vim kaq larg? Se këtu nuk vjen njerëj. Këtu nuk vjen njerëj. Urdhrohet vi kryetaria bashkisë, këtu ta shofi këtë vend ku si është. Jo thjesht të shkojmë te Zhavorri ose të shkojmë te fusha rore si ka emrin kjo. Të vi ta shofi këtë vend punë, pa të na sjellë këtu. Ne jemi bërë si ato delet me kopej kështu, pam me shkopë dhe tikim. Për faktin që ndron që kjo, jo vetëm për votimin, nuk ka lidhje fare votimi. Ai vend punë të rregullohet është për të mirën tonë. Për të mirën tonë, nuk jam ata mos të rregullohet. Më mirë të rrim një muaj në shtëpi, se sa ne të bredhim në përvapët këtej. Jo të gjithë tregtarët kanë ardhë, dhe janë dhe dyherë ka isa kanë atje më tanë. I bëj thirrje bashkisë, zonjës kryetare, ajo mund të jetë një zonjë shumë e mirë, por dhe ajo ka rënë një pikë halli që s'po na jep drejtim. Aja sot do është e emërume dhe nesër mund të jetë e zgjedhur nga ana jonë. Dhe shumë shpejt do vinë zgjedhjet lokale. Dhe i bëj thirrje, t'i japi drejtim këtij Mileti, se që të gjithë të janë ato që e kanë votu, dhe mos ja thyë zemrën këtyre njerëzve këtu, se që të gjithë të ndërshkojnë pastaj. Dhe mira o këti njerëzimi mi dhonë rukëzidhe, se nuk lehet mali mshirë të fatit, ropë mshirë të fatit, janë gra, janë goca, kanë fmi, që janë pa punë, vinë nga ali këtu, nuk vinë nga qefi, ju i shifni vetë, një qytetare ke qefë, ka qeftë vijë aty ku trektohet tamam, po nuk vijë aty për të trektuar. Mi 20 vjetë që bëjë markata, për ne kemi punuar rrugë, kemi punuar të Zhavorri, atë nuk quen. Po 20 vjetë që ka markata, bashkia ka marë taksa si që ka kërkuar. Majore, vjetore, si që ka pasur, kemë përgjigjur. Neve kërkojmë kushte, të paktën, ata... Ja e përspecifikoj, edhe shokët e thanë, ja e thaë e motë atje. Ja këte, në qofë se ka mundësi që betë për 3 muaj, neve të rrimë shpi muaj gjusë, e para. E dyta, tek stadiumi, tek ishte stadiumi të ishim qa kohë tani me këtë rastin e sëmundjes, malë. Edhe atje ka një dyqane, vetë një familje vete për një diqka është ma afrëve, dhe ma afrë atje. Duhet të shikohet. Bashkia ka një fajt tjetër, bashkë me gjithë bashkjakët. Unë e njohë këtë në bashkisë. E shumë e mirë, po ajo duhet të shikojnë qikë vetën, duke se se ka pak të fushë të baje. Kita shojnë njëra e vetë, se unë e njohë mirë. Po, te markata kanë marë dyqanë, kanë marë 20 metrë dyqanë për qa këto qoskat kanë të poshë dritaret, edhe kanë bëjë supermarket për jashta. Këto duhet të shikojnë të në falin, ju që i një këtu po dhe shë e mejnë atje. E ka marë dyqanë 15 metrë katrore, e paguan brenda dhe ka dalë jashtë, ka po ka bëjë supermarket. Rrëdhe për qakë markatës. Rruga që është bëm para markatës, ka qenë e blokua punoni traktartë, ka punoni të gjithë tamë të vjetërë, se unë e miri atje. Sot, këtu që ndoni? Sot, jemi ma për markatës në punë, jo këte i katë rrugëve, futu këtu imi nga spitala, popli nuk di ku të shkoj. Shqetësoj shumë gjera këtu. Po këtu jemi të edhur në rrugë, qatë ja e shiko vetë. Pika para është që këtu banja nuk ka, se këtu janë nga femra. E tjetra, uj nuk ka. Kjo o trek
flute përinve nuk është treg industrial. Pra na i kryetarja bashkis, dvita shove venin tu, mas meret me fjal të tjeve. Gjdo kjo baja s'ka, në dil jemi në dil, s'kemi tenda fara, as i jo s'kemi këtu.